Kreu i SPAK Altin Dumani ka dërguar një mesazh të qartë kreut të PD-s dhe PL-s, se nuk e intimidojnë dot me akuzat dhe sharjet e tyre të përditshme. I pyetur për akuzat që Berisha dhe Meta kanë drejtuar ndaj tij, Dumani tha se nuk impresionohet nga sulmet e politikanëve. Ai nënvizoi se ngarkesa që ka në punë e bën thuajse të pamundur që të ndjek deklaratat politike kundër tij dhe punës që ai kryen. Është hera e parë që i dëgjoj deklaratat. Kam informacion, sepse stafi i ngushtë më informon, por vetë për shkak të kohës së kufizuar që kam në dispozicion, pasi është mbushur e tërë me punë, nuk kam kohë që të merrem me që të ndjek. Jemi të vëmendshëm ndaj denoncimeve për afera të dyshuara për korrupsion nga kushdo që bëhen. Pjesën tjetër nuk kam kohë që të ndjek me zë e figurë. Unë kam një qëndrim indiferent ndaj deklaratave të tilla. Çdo ditë e jetësime që kur kam futur këmbët në organin e prokurorisë, është që të kujdesem që të zbatoj ligjin. Sulmet politike nuk parapëlqejti komentoj. Jam shumë i ftohtë ndaj këtyre deklaratave politike. Është zgjedhja ime që t'ja anashkaloj, tha Dumani. Dumani ju përgjigj akuzave të Berishës, se ai ka vetëm rrogën e shtetit, ndërsa bashkëshortja që merri me përkthim disponon 3 apartamente. Berishës nuk i jap përgjigje, por i jap publikut, taksapaguesve shqiptar. Çdo pasuri e imja është e verifikuar në detaj në një proces hetimi administrativ rigoros nga institucionet e vettingut. Nuk kam asgjë për të fshehur. E kam të deklaruar çdo të ardhur të jetës. Çdo gjë është produkt i punës 25 vjeçare të familjes time. Një kredi është marrë në 2006, me të cilën kam bler një nga pronat e mia në kohën kur ka qenë Berisha. Pasuritë kam patjetër. Ato janë të deklaruara. Dy janë para vitit 2013, një pas vitit 2013. Mua më njohin shumë mirë. Kur në jetën time nuk kam pranuar jo përfitim të parregullt, jo rrushfet, por qofë dhe një dhuratë që te kalon shumën për 100 dollarë që është detyrim ligjor. E kam bërë pakt me veten e familjen time. Unë e dua punën time. E bëj me mishe me shpirt, tha Dumani. Mëtej, kreu i SPAK deklaroi se ka marrë kërcënime edhe nga krimi i organizuar shqiptar, i cili sipas tij është shumë i rrezikshëm. Dumani tha se mjaft prokuror, familjarë të tyre janë kërcënuar nga ky krim i organizuar, teksa theksoi se bëhet fjalë për raste konkrete dhe kërcënime reale. Lidhur me krimin e organizuar, jemi të shqetësuar, sepse vihet në rrezik jeta e tyre dhe e familjarëve të tyre. Janë të shumta rastet që prokurorët janë kërcënuar. Krimi organizuar shqiptar është shumë i rrezikshëm dhe këtë nuk e themi vetëm ne, por edhe agjencitë huaja me të cilën ne bashkëpunojmë. Nuk flasim për krim të rrezikshëm imagjinar, por për real, tha Dumani në intervistën për RTS.